Shirley bashkë shtrëpoj. Në mbledhjen e datës 164/2019, bazuar në ligjin nr. 139 fraksion 2018, për veçqeverisjen vendore me vendimin nr. 49 i jep titullin qytetar nderi i Tropojës Nasim Haredina. Sekretar dhe komandant në luftën për shkërimin e Kosovës. Kryetari i bashkisë Besnik Dushaj, kryetari i këshillit Imer Hoxha. Tropoja, dhe do Tropoja nuk e ka tit ka arsot, Tropoja ka dhekta shekuj që Kosovët e ka pas pik me frazilet vetën, sa herë që ata e rësëgu, Tropoja ka në gashme. Tropoja është ajo që dhe luftarve ju dha nëndje. Tropoja e tribunve, Tropoja e diganve, Tropoja herojve dhe kryherojve, Tajre Sinani dhe Bilbil Prasoni. Dhe i pajisi djenë të luftës dhe Kosovës me armë, me roba, me syrë në Shqiponjës dhe kiden për dhe flatrat për të truar në Kosovën e rëbruar dhe mision të kemi njëri. Andaj, zdoherë, betim për jetëshën për luftrat nësë është nevoja, por dhe pasë dhe shtë dërtimin tonë për bashkë. Rënovë Shqipëria, rënovë Macia Gjakovës, në kanë dhe.